Në kushtet e kaosit, nënkryetarja e kuvendit Ermonel Elfelaj, e cila drejtonte seancën plenare, vendosi shtyrjen e saj, por ndërkohë socialistët nuk mbetën duar kryq. Menjëherë ata hartuan kërkesën zyrtare drejtuar kuvendit të Shqipërisë për të përjashtuar 26 deputetë e opozitës pas tensioneve në kuvend, me argumentin se bllokuan zhvillimin normal të seancës. Sekretariati i etikës u mbledh në mesditë në kryesinë e kuvendit dhe vendosi përjashtimin me 10 ditë të 26 deputetëve, mes të cilëve Sali Berisha, Gazmend Bardhi, Flamur Noka, Albana Vokshi, Bojer Leskaj, Tritan Sheu, Dhurata Çupi e Tomorali Zoti. Krej grupit parlamentar socialist Bedi Çuçi tha se ajo që ndodhi në kuvend ishte e shëmtuar dhe se asgjë nuk justifikon dhunën ndaj institucioneve. Një shfaqje të shëmtuar të përpjekjes për të zaptuar kuvendin e Shqipërisë. Nuk kërkohet konsensusi politik duke mos pritur, duke hedhur një fletë, mos pritur përgjigje dhe duke zaptuar platformën e qeverisë edhe duke dhunuar kuvendin. Nuk kërkohet kështu. Nuk e di ku mund ta gjeni këtë rast në tjetër botë. Për socialistin e rënë braçë, protesta zhvillohet vetëm që Sali Berisha të njihet si kryetari i Partisë Demokratike. Në fakt si jemi asnjëherë për tyre, me thënë drejtën, ç'na intereson. Po problemi është tani si ta zgjidhim këtë hallin. Këta të lulit nuk kanë ardhur, këta të këti një pjesë ka ardhur dhe ka zënë dyert, këta një brënda partisë tyre, ja u morën se linë, këtu po përjashtohen tani një nga një, na kërkojnë ne që të njofim Sali Berishën për kryetarë për dëja. Nuk është kompetencia jonë. Dërko deputetet socialist janë njoftuar me një mesaj në telefonat e tyre, se seanca e radhës do të zhvillohet më datë 30 tetor dhe se gjatë javës arshme ata duhet të zhvillojnë takimet në zonat ku janë zgjedhur.